Policia e shtetit është angazhuar për të zbatuar të gjitha detyrat të cilat rrjedhin nga akti normativ në kuadër të pandemisë. Çdo ditë jemi duke kontrolluar dhe monitoruar masat, por kjo situatë ka ardhur duke u rënduar. Jemi munduar të sensibilizojmë dhe qytetarët të na mirëkuptojnë, por shifrat e fundit në rritje dhe vala e fundit si në gjithë Evropën edhe këtu tek ne na detyron që ne të veprojmë ndaj çdo njeri i cili thyen rregullat e vendosura për pandeminë. Nga ne policia e shtetit do të ketë tolerancë zero për të gjithë qytetarët cilët nuk respektojnë masat anti-Covid, nuk vendosin maska, nuk respektojnë distancimin social dhe detyrimet e përcaktuara në Ilbenia për sa i përket distancave në lokal dhe oraret e mbylljes së lokaleve. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje gjithë qytetarëve, si dhe bizneseve, se policia e shtetit do të vazhdojë me seriozitet për të ndëshkuar çdo qytetar i cili nuk respekton këto rregulla. Njëkohësisht të bëj thirrje qytetarëve, cilët janë bashkëpunues me punësit e policisë, sepse kjo thirrje që po i bëjmë nuk është thjesht një kërkesë e shtuar e punojnës të policisë, por është një emir e cila duhet i shërbej gjithë komunitetit dhe çdo qytetar, ashtu si ne duhet të kontribuoj për të minimizuar dhe shkëputur zinxhirin e pandemisë. Një kontribut i çdo njërit nga ne është një vlerë e shtuar dhe është një ndihmë jashtëzakonisht e madhe që i t'i jepet kontributit që duhet i japi çdo qytetar për të mposhtur pandeminë. Ju lutem, respektoni rregullat dhe përgjigjuni të gjitha thirrjeve të cilat janë të vendosura në kuadër të pandemisë.